Ujmani është një liçej i cili është ndërtuar në vitet e 70 të shekullit kaluar, përkatësisht diga është ndërtuar nga viti 1973 deri në vitin 1979, ndërkaq që në vitin e fundit, pra 1979 asaj kohe, është bërë edhe mbushja e liçenit. Kjo është pasuri e jashtëzakonshme për Republikën e Kosovës dhe gjithë qytetarët pa dallim, përfshirë këtu edhe industrinë tonë. Në vitin 2025, ndërmarrja ka arritur 12.8 milion euro qarkullim. Fitimi neto pas heqjes së vlerësimit ishte 1.76 milion euro. Duhet theksuar që ndërmarrja ka dalë me fitim financiar në vazhdimsi që nga viti 2022. Për herë të parë kjo pas luftës së fundit. Në 4 vjeçare, 2022-2025, ndërmarrja ka shënuar fitim rreth 4.3 milion euro, ndërkaq në 4 vjeçarin paraprak, 2018-2021, ka pasur 13.8 milion euro humbje. Pra, nga 13.8 milion euro humbje në 4 vjeçarin para qeverisë sonë, në 4 vjeçarin e qeverisë sonë është kaluar në 4.3 milion euro fitim. Prej së është ndërtuar në vitet e 80-ta, ky kanal ka qenë infrastrukturë jetike për Republikën e Kosovës. Kanali që nis në këtë komunë dhe i përshkon 49 km deri në Prishtinë, siguron ujin për termocentralet tona që prodhojnë deri në 90% të energjisë sonë, për tokën bujqësore në rrafshën e Kosovës dhe për fabrikat e ujit të pijes që furnizojnë 9 komuna me mbi 500.000 banorë. Prandaj, mbrojtja e tij nuk është thjesht një çështje lokale dhe as vetëm teknike. Është mbrojtja e jetës së përditshme të Republikës, e dritës në shtëpi, e ujit nga rubineti, e prodhimit në ekonomi dhe e bukës nga ara. Përmes këtij projekti, në vlerë prej 18 milion euro, janë rehabilituar 37 segmente kyçe për gjatë 49 kilometrave të kanalit, si dhe është ndërtuar një buffer rezervuar, ose rezervuar kompenzues me kapacitet 30.000 metra kub, i cili mundëson furnizim emergjent për termocentralet ose ujësjellësit në rast nevoje emergjente. Herën e fundit që kemi qenë këtu ka qenë para rreth një viti kur puna në këtë pjesë ka filluar, e ndërkohë që kishte kaluar më pak se 6 muaj prej se ishte përfunduar rehabilitimi i asaj pjesës së kanalit që ishte cak i një sulmi terrorist. Ky rast na bëri më së miri ta kuptojmë e ta ndjejmë thellë atë që të gjithë e dimë racionalisht që Ujmani është jetik për sigurinë e vendit tonë. Jemi këtu në një haleq të ushtrisë, ku ndahet uji i kanalit Ibër Lepens. Majta prej meje shkon në drejtim të këru Prishtina në Shkabaj, aktualisht rreth 600 litra në sekund, dhe djathta prej meje rreth 700 litra për sekund shkon për Kekun dhe për ta furnizuar komunën e Drenasit me ujë. Kapaciteti është edhe më i madh se kaq, por ky është furnizimi aktual.